Në qytetin e Gjirokastrës duket se koronavirusi ka prekur tre prej institucioneve më të rëndësishme arsimore. Bëhet fjalë për dy kopshte të cilat sot kanë mbyllur aktivitetin e tyre duke mos pritur më fëmijë. Janë kopshte Cicërima që ndodhet në lagjen 8 Meshtatori dhe që konsiderohet si kopshti më i madh, apo dhe kopshti George Soros që ndodhet në lagjen Meqite. Edhe shkolla Kot Hoxhi me 1400 nxënës ka pezulluar aktivitetin e vet vetëm për klasat e 6-ta, të 7-ta, të 8-ta dhe të 9-ta. Drejtoresha e arsimit në Gjirokastër tha se kopshtet do të jenë të mbyllura pa afat. Gjithë kanë bërë tamponin dhe janë në pritje të rezultateve. Gjithsesi, me testet e tjera të gjakut ata kanë rezultuar që janë të prekur. Për të shpëtuar dhe atë pjesë tjetër të stafit, ne vendosëm mbylljen e këtyre dy kopshteve. Afati se sa do të qëndrojë mbyllur, kjo varet në varësi të shenjave dhe të gjendjes së tyre shëndetësore. Ndërsa shkolla nënvjeçare Kot Hoxhi pritet të rikthehet normalitetit brenda 2-3 ditësh. Është një vatr infeksioni në arsimin nënvjeçar, ku rreth 10 mësues kanë dalë me Covid dhe besojmë se nesër do të bëhet pastrimi rinjësor i ambienteve, të mërkurë do të rinisim mësimit edhe në arsimin nënvjeçar. Covid-19 ka pezulluar punën në dy institucione në Lezhë. Konkretisht në bibliotekën Gjergj Fishta ka rezultuar pozitiv një punonjës, duke bërë që të mbyllen dyrë të këti institucioni. Po ashtu është pëzulluar puna edhe në zyrën e protokollit në bashkinë Lezhë, pasi ka rezultuar infektuar një punonjës. Në të dy këto institucione është bërë dezinfektimi ambienteve të brendshme, ndërsa janë vetë karantinuar personat e kontaktit me të infektuarit. Shifrat e të prekurve me COVID-19 në qarkun e Lezhës vijojnë të jenë në rritje dhe aktualisht që ne flasim kemi 460 persona aktiv me këtë sëmundje, ndërsa mos respektimi masave të përcaktuara mbetet problem.